Mimbroma gjithve, zonja dhe zotrin, motra dhe vlezër, shqiptarët më të bukur, në sheshin më të matë të Shqipërisë sot, përshëndetje gjithve! Tek sa vija këtu në fakt, bëra një copë rrugë me disa qytetarë të cilët historikisht e kanë mbështetur Partinë Socialiste. Dhe ata janë sot këtu në shesh. Dhe do doja që t'i përshëndesja ata dhe të gjithë si ata të cilët e kanë kuptuar në fakt se beteja që kemi sot nuk është betej midis partive politike, nuk është betej midis militantëve, nuk është betej ideologjike. Në fakt sot beteja është gjithë shqiptarve nga njëra anë dhe të klubit miliarderve nga ana tjetër, me në krye Edi Ramën. Ky klub miliarder është, zonja dhe zotrin, po zhvat jo vetëm buxhetin e shtetit me koncesionet korruptive, po zhvat jo vetëm burime natyrore me klientat e tyre të klubit, jo vetëm pronën publike, por mbi të gjitha, është duke zhvatur ëndrat tona e të fëmijëve tan për një të ardhe më të mirë e më të bukur në Shqipëri. Ndaj, ky shesh sot nuk është vetëm i demokratëve. Ky shesh sot është për të gjithë ata, sepse kjo betejë nuk mund të jetë vetëm për demokratët. Por është beteja e të gjithë shqiptarve që duan të jetojnë këtu në Shqipëri. Dhe të çlirohemi një herë e mirë nga kthetrat e miliarderve në pushtet. Ndaj unë sot, të dashur qytetar, dua t'ju bëj një pyetje të gjithëve ju. Sa prej jush i kanë fëmijët sot e emigrim, ju lutem, çoni duar tuaj. E shikoni, bashkë me mua, e shikoni sa veta jemi. E shikoni sa veta jemi sot në shesh që fëmijët ta nuk i kemi këtu. Po si mundet një vënd të begatoj kur rinia largohet? Si mundet një baba, një nën, kur të dyrohet që dritën e syve ta largohet, ta qojnë në emigrim, sepse nuk beson se ky vënd ka një të ardhme? Si mundet një familje kur nuk ja del do të paguaj faturën e energjisë? Si mundet një familje të rrinë në këtë vënd ku nuk shqetë dot dhe nuk paguan dot as taksat e as të gjitha mundësit që ka në këto përfshirë dhe transportit dhe të gjitha detyrime që ka familjare? Si mundet një baba të jeti qetë kur nuk siguron dot veshjet e lodrat e një fëmije, që nuk i siguron dot shkollimin, nuk i siguron dot jetën e ti? A i dini ju sot se në këto vënd ka akoma fëmijë që akoma nuk e kam parë detin? Si mundet sot një student të jeti qetë në pashe me vetën kur nuk siguron dot as ushqimin, as qëran për të mësuar dhe për të kaluar ditët më të bukura të jetës ti apo të saj? Si mundet sot të jetë në paqe një pensionist që me pensionin e vet nuk arrin dot marr as ilaçet e tij? E pra, familjet shqiptare sot nuk kanë paqe, të dashur miq. E për këtë arsye, duhet që sigurohemi të gjithë bashk që as klubi miliarderëve mos të ketë paqe derisa ne ta çlirojmë këtë vend edhe t'i japim dinjitetin e duhur nënave dhe baballarve, të gjithë të rime të kthehen në Shqipëri dhe ta bëjmë këtë vend dhe ta çojmë kokën lart të gjithë ne. Motra dhe vlezër,
Nurdin Ajdari dhe sot të flas këtu është një privilegj i madh. Së pari në këtë foltore dhe ju që jeni mbledhur sot këtu më kujtoni Azem Ajdari. Azemi kishte vetëm një mision, që ta kthente Shqipërinë një vend begat, dhe ju më mbushni mua me shpresë dhe energji që të luftoj sa më shumë që kjo ëndra e tij të bëhet realitet. Ju përqafoj, ju dua shumë gjithve, fitore, fitore dhe vetëm fitore.